Lideri i Katalonjës Carles Puigdemont tha se krahina spanjolle fitoi të drejtën për të formuar shtetin e saj pas një referendumi kontradiktor që u trazua nga dhuna. Presidenti Katalanas tha se tashmë është e hapur dera që Katalonja të shpallë në mënyrë të njanshme pavarësinë dhe festa në rrugë nuk ka munguar. Fjalët e Puigdemont u mbështetën edhe nga shifrat e votimit, pasi 90% e votuesve mbështetën pavarësinë. Pjesëmarrja në referendum ishte 42.3%, një shifër që sipas ekspertëve ngre pikpyetje për vlefshmërinë e tij, pasi nuk mori pjesë as gjysma e popullsisë me të drejtë vote. Këto shifra padyshim që nuk i bëjnë përshtypje qeverisë spanjolle, e cila tha se nuk e pranon referendumin që më herët, madje përdori edhe dhunën për ta ndaluar atë, megjithse nuk ja doli dot. Duke zbatuar urdhrin e gjykatës kushtetuese, policia spanjolle përdori shkopat dhe plumbat e gomës kundër njerëzve që donin të votonin, duke plagosur mbi 800 prej tyre, si dhe sekuestroi kutitë flet votimit në 10 qendra vendvotimi. Evropa nuk e mbështet pavarësinë e Katalonjës, por rudhi buzët ndaj veprimeve të Spanjës, ndërsa shumë ekspertë thonë se me dhunën e ushtruar, Madridi i dha leje për pavarësi krahinës së pabindur. Protestat ndaj dhunës së policisë u zhvilluan jo vetëm në Katalonjë, por në shumë qytete të tjera spanjolle, ndërsa nuk mungojnë as grevat e organizuara për të martën, për shkak të shkeljes së të drejtave të njeriut. Lideri katalanas Puigdemont tha se rezultatet e referendumit do t'i dërgohen parlamentit të krahinës në ditët e ardhshme për të vijuar me hapat e mëtejshëm, duke e cilësuar pavarësinë që është jetë mbyllur, megjithse duket se kjo dramë ka ende akte për të luajtur.